Shkelit e konstatuara nga kontroli lartë i shtetit në Komisionin e Prokurorimit Publik kanë sjellë shkarkimin e kreut të këtij institucioni si dhe të dy anëtarëve. 3 javë më parë KLSH bëri publik faktin se kishte dërguar për ndjekje penale kryetarin e Komisionit të Prokurimit Publik pranë Ministrisë së Brendshme dhe dy antarë të komisionit, pasi kishte konstatuar një dëm ekonomik prej 225.6 milion lekësh. Ata u paditën penalisht nga ana e kontrollit të lartë të shtetit për shpërdorim detyre. Pikërisht këto abuzime janë bërë shkak për e krerëve të prokurorimit nga detyra. Pas një ditë më parë, qeveria mori vendimin për të shkarkuar kryetarin e Komisionit të Prokurimit Publik Edi Spahon, ndërkohë që e emëroi në këtë post, zëvendës sekretarin e këtij institucioni, Leal Bapelniku. Lëvizjet Le kanë prekur edhe dy anëtar të tjerë që rezultuan të ishin përfshirë në abuzimet me fondet. Kështu anëtarët e Komisionit, Klodi Beja dhe Elton Lula, janë shkarkuar nga detyra e në vend të tyre janë emëruar Denis Martopulla dhe Vilma Kruja Kadesha. Në fund muajit dhjetor, KLSH bëri të ditur se kishte zbuluar shkelje me pasojë të rënda që i kishin shkaktuar rreth 23 milion lek dëm shtetit nga kontroli i kryer në qërëshor në Ministrinë e Brëndshme me objekt zbatimin e liqë shmëris dhe regullë shmëris ekonomiko-financiare për periudën një anar 2011 dhe në 31 gush 2012 janë evidentuar shkele me tenderat. U konstatuan shkele të ligjit për prokurimin publik të kryera nga Komisioni Prokurimit Publik dhe veçanërish nga kryetari ti. Kontrolli i lartë i shtetit bën me dije se nga vlerësimi i dokumentacionit të shqyrtimit administrativ të disa ankesave të marra nga Ministria e Brendshme dhe sistemi elektronik i prokurimeve të Agjencisë së Prokurimit Publik, rezultoi se komisioni ka vepruar në kundërshtim me rregullat e prokurimit publik. Ai ka skualifikuar në kundërshtim me rregullat e prokurimit operatorët ekonomik, të cilët kanë paraqitur ofertat në vlera më të ulta. Bëhet fjal për një dëm ekonomik prej 225.6 milion lekësh, respektivisht 163.8 milion lek në procedurën e prokurimit për shërbimin e gatimit dhe shpërndarit së ushqimit për repartin u shtarak 1030 në poshënja dhe 61.8 milion lek në procedurën e prokurimit për shërbimin e gatimit dhe shpërndarit në ushimit për repartin u shtarak 1020. Zalher.